Ne do të kërtojmë që njerëzit janë të lirë, të lirë me folë, të lirë me shpreh bindjet e tyre politike, të lirë me vepru, me punu, me bo biznes. Do të luftojmë pra hajnin dhe kriminalitetin, do të afrohen mundësi për mira vende pune dhe për zhvillim ekonomik. Do të ketë menaxhim shumë më të kujdesshëm dhe do të kemi marrëdhënie, do të përmirësojmë marrëdhënien interetnike dhe do të krijojmë lidhje edhe me komunat tjera fqinje, qoftë brenda Kosovës, qoftë edhe jashtë Kosovës me komunat të cilat Mitrovica ka bashkëpunuar historikisht.